Kryerja e një tamponi për të parë nëse dikush është apo jo mbartës i koronavirusit. Në vendin ton duket si një mision i pamundur. Qytetarë të shumtë kërkojnë ta marrin këtë shërbim, por jo të gjithë e përfitojnë. Edhe gjatë përditësimit, çdo ditë vjet re një numër i pakt i kryerjes së testeve, krahasuar me vendet e tjera. Ashtu siç shihet dhe nga grafiku, Shqipëria është vendi me numrin më të ulët të testeve, me 9118. Serbia është vendi me më shumë tampon të kryer për 1 milion banor, me 52149. Kosova ka 13915 teste të realizuara deri më tani. Maqedonia e Veriut 32668, Bosnia me 31312 si dhe Mali i Zi me 23534 teste. Kryerja e ulët e testeve është ngritur shumë herë si shqetësim, jo vetëm nga politikanët, por dhe nga qytetarë, të cilët shprehen se kanë kërkuar të marrin këtë shërbim, por u është lënë për një moment të dytë, nëse do të kenë përkeshtim në shëndetin e tyre.